Politika lokale, si ajo qendrore, ndodhet sot në heshtje zgjedhore, pas një muaji fushate elektorale për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Durrësi, qyteti i dytë më i rëndësishëm në vend, pas Tiranës zyrtare, këtë të shtunë duket i qetë, ndërkohë që sot nuk lejohet asnjë lloj fushate zgjedhore propaganduese në media, takim politik apo miting. Ditën e nesërme më 25 prill, qytetarët e Durrësit, si kudo shqiptarët në vend, do të drejtohen kutive të votimit, që në orën 8, kur pritet të nisë procesi deri në mbrëmje, kur do të përfundoj dhe afati për të votuar, për të zgjedhur ata që do t'i përfaqësojnë në parlamentin shqiptar në 4 vitet e ardhshme. Mbrëmjen e së shtunës mbritën pran 4 KZAZ-ve të Durrësit, kamionët me kuti dhe fletët e votimit, ndërsa ditë më parë mbritën dhe kamrat që do të vendosen në çdo qendër votimi dhe pajisjet që do të bëjnë të mundur identifikimin biometrik të votuesve. Bashkia Durrës ka 4 KZAZ, KZAZ me numër 21, që ndodhet tek Pallati i Sportit, KZAZ me numër 22, tek shkolla 9-vjeçare Marie Kaçulini, KZAZ me numër 23, tek shkolla Jani Kukuzeli, KZAZ me numër 24, tek shkolla e mesme Leonik Tomeo. Qarku Durrës ka 358.730 zgjedhës të regjistruar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të cilët do të votojnë në 481 qendra votimi, ndërkohë që Bashkia Durrës ka 258.633 zgjedhës, të cilët do të votojnë në 335 qendra votimi. Në qarkun e Durrësit do të votohet ditën e nesërme për të zgjedhur 14 deputet për në Kuvendin e Shqipërisë për 4 vitet e ardhshme. Zgjedhjet parlamentare në Durrës, si kudo në të gjithë Shqipërinë, zhvillohen në kushte pandemie, ndërkohë që parashikohet që çdo votues do t'i nështrohet një protokolli të rrep, ku mbajtja e maskës dhe distanca do të jenë të detyrueshme. Ndërkohë, nuk do të lejohet të votojnë personat e infektuar me COVID-19. Qarku Durrës ka aktiv me virus, sipas të dhënave zyrtare, 876 raste. Këto zgjedhje parlamentare vijnë pasi Edi Rama ka qeverisur vendin për 2 mandate, ndërkohë që kërkon një mandat të tretë. Opozita e Bashkuar, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Aleatët kërkojnë të vinë në pushtet pas 8 vitesh në opozit. Durrësi Portual dhe Historik shkon nesër në këto zgjedhje pas sfidave të kaluara që nga tërmeti 26 nëntori të vitit të kaluar dhe pandemia e COVID-19.